أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Dhe dashur miq, vëllezër dhe motra besimtar, kudo që jeni duke na ndjekur ose shoqëruar me ne, ju përshëndesim me përshëndetjen më të bukur islame. Selam aleikum rahmetullahi wa barakatuh. Adore miqtë mi, mirë se po takohemi në emisionin Kurani dhe Ramazani, emisioni më i ri në kuadrët e këtij muaji të bekuar të Ramazanit. Pra, si që keni dëgjuar dhe në promo më pra, për këtë ditë, Kurani dhe Ramazani, emisioni drejt për drejt javor i cili vjet tek ju çdo të martë duke filluar nga ora 16 me mua, vëllain tuaj Mergim Gashin dhe së bashku me mua që do të laboron këtë temë. Pra, temën e Kuranit është i nderuari Hoxh Ylber Kotari Abdul Bari, imam në xhamin e Tiranës. Pra xhamin Ibn Tejmia. E ne pa humbur kohë, Hoxhë në ndëruar e inkuadrojmë mesin tonë dhe tuajnë duke e përshëndetur me përshëndetjen më të bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hoxhë në ndëruar, përshëndetje, mirë se na erdhe. Faleminderit që zgjodha dhe këtë muaj të bekuar të Ramazanit të jesh së bashku me mua në këto ligjërata javore. Gjithashtu ju falenderoj edhe juve për ftesën që më keni bërë dhe i kërkojmë Allah të lartësuar që të kemi dobi dhe të përfitojmë nga argumentet shëriatike të cilët kanë ardhur në Kur'an dhe sunetin e profetit Muhammed a.s. Amin. Atër o gjindëruar, Ramazani dhe Kur'ani do jetë tema që do e trajtojmë së bashku, do jemi së bashku pa në katër ligjërata, të cilat e lusë Allah në subhanu wa ta'ala të jenë gjithmonë në dobi të dëgjuzve tanë. Pra dëgjuesit tanë t'i dëgjojnë me vëmendje dhe të fillojnë praktikimin e tyre, pa dyshim. Por fillimisht, o gjindëruar, na të rego diçka për vlerën e Kur'anit, pra sa vlerën Kur'anit të besimtarim. Bismillah, fjala për ju, mund të vazhdoni, Allah ju ruajt. Bo, Bismillahirrahmanirrahim, wa salatu, wa salamu, ala rasulila, wa ala alihi, wa sahbihi, e gjmein, pasi falendrojmë Allahun e lartësuar dhe salavatet i shojmë për profetin Muhammed Ali Salatu Vesalam, atyre ne e falendrojmë Allahun i cili na mundësoj që ta arrijem këtë muaj të bekat të Ramazanit, i cili është muaj faljes së mëkateve, është muaj mëshirës, muaj bashkimit dhe muaj i hapjes së dyerve të xhenetit dhe i mbylljes domethënë së dyerve të xhenetit, dhe është muaj i cili shumë fishohen veprat dhe njeriu është më afër Allahut të lartësuar dhe ka më të lehtë që të kryej ibadetet e tij. Dhe kjo është një mirësi mjaft e madhe për ne dhe për këtë duhet që ta falenderojmë Allahun e lartësuar sepse ka shumë nga vëllezërit dhe motrat tona të cilët kanë qenë prezant vitin tjetër por se si vjet kanë kaluar në botën tjetër. Kështu që vlera e Kur'anit, sa do të flasim për vlerën e ti, normalisht që nuk mjafton dhe është pak ajo që ka ne mund të themi. Kur'ani ka vlerë të veçantë që Allahu i lartësuar e ka shpallur në përmjet i Gjibrilit, në përmjet eminit tek Muhamedi a.s. dhe pikërisht shpallja ka filluar me ajetet kur'anore të surës Alak, iqra bismi rabbike alladhi khalaq, dhe më thonë 5 ajete që vinë të kjo sure, që do të thotë, Allahu i lartësuar fillimisht urdhëron, lexo me emrin e Zotit tënd i cili krijoi çdo gjë. Kështu që besimtari dhe besimtarja nuk mund që të përfitoj, nuk mund që t'ja jap hakun Kur'anit familart, vetëm se duke e lexuar, pastaj duke medituar për ta dhe duke vepruar me ato që ka i mëson në fjalën e Allahut të lartësuar, dhe duke e shpërndarur edhe duke e treguar apo duke i thirrur njerëzit në ato që ai ka mësuar. Allahu i lartësuar na sill shumë argumente të cilët duke na treguar vlerën, të cilët ka vlerën e cila përmban fjala e Allahut të lartësuar. Kurani familart është shpallur në muajin Ramazan dhe për këtë na tregon Allahu i lartësuar në surën Bakara ajeti 185 Shehru Ramadan alladhi unzile fihi l-Kur'ani hudan linnasi u bejneti min el-huda u el-furqan, thot Allahu i lartësuar, më të vërtet muaj Ramazanit është ai në të cilin ka zbritur Kur'ani, që është udhë rëfijes për njërzit,
dhe ka plot shenja të qarta për rrugën e drejtë dhe është dallues, që do të thotë dallues i të vërtetës nga e kota. Kështu që ai person i cili e lexon Kur'anin normalisht që do ta dallojë të vërtetën nga e kota, do ta dijë ato çka është urdhëruar nga Allahu i lartësuar dhe ajo e cila nuk ka lidhje me ato të cilën Allahu i lartësuar ka urdhëruar. Do ta kuptoj qëllimin e krijimit të tij nëpërmjet fjalës madhështore që Allahu i lartësuar na tregon në fjalën e tij. Thot Allahu i lartësuar, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabin mubin, yahdi bihi Allahu min ittaba ridwanahu subul salam. Surën Maide, më të vërtetë thot, ka ardhur nga Zoti juaj, nga Allahu i lartësuar dritë dhe libër i qartë. Allahu zot me këta në përmjet këti, thot, njerëzit në përmjet dritës së ti, ata të cilët e kërkojnë, me të vërtet, e kërkojnë rrugën, dhe më thënë e kërkojnë khairin, e kërkojnë mirësin, tek Allahu i lartësuar ku, në përmjet fjales së ti, u zot në rrugën e tëre, e drejt, a i person i cili e pason, Kur'anin, normalisht që nuk do të humbe, porse a është në rrugën e drejt. Allahu i lartësuar, na drejtohet dhe thot, ja e juhen nasu qad ja'atkum ma'idhatu min rabbikum wa shifa'u min lima fi suduri wa huda wa rahmetun lil mu'minin. Me të vërtet, o njërës, thërët Allahu i lartësuar dhe thot, me të vërtet u ka ardhur këshir nga Zoti juaj, që është Kur'ani, shërim për zemrët tuaja, udhëzim dhe mëshirë për besimtarët. Allahu na tregon qartë vlerën e madhe që ka Kur'ani fa më lartë. Kitabu nuhkimet ajatu thumë fusilet min ledun hakimin khabir. Me të vërtet, thotë Allahu i lartësuar, liber i qartë, vargjet të cilët janë normalisht të radhitura, të shkoqitura dhe janë përshtatura, thotë me holësi, nga, dhe më thonë, Allahu i lartësuar, nga i gjithë mëshirshmi, nga i urti. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Dhe kjo i hedh të gjithë menimet atyre të cilët pretendojnë diçka ndryshe nga ajo që është shpallur në Kur'an. Allahu i lartësuar në këtë ajet kuranor, surën Hujurat, thot me të vërtetë ne e kemi zbritur Kur'anin dhe ne do ta mbrojmë. Allahu i lartësuar nuk është betuar në asnjë libër i cili ka zbritur përpara Kur'anit famëlart, por se është betuar në Kur'an duke thënë, unë kam zbritur dhe unë do të mbroj Kur'anin. Unë do të mbroj Kur'anin, do të ruaj, që dhe më thënë nuk do të ndryshoj asnjë fjalë dhe nuk do ketë mundësi askush që të dëbërtoj dhe të futet dhe të ndryshoj diçka nga fjala e Allahu të lartësuar. Këtë Allahu i lartësuar në surën Nisa, më vërtet, thuaj, dhe më thënë të gjithë vatinët, atyre të cilët pretendojnë të kundërtën, asaj që Allahu përmend në Kur'an, thot thuaj, sikur të duboheshin të gjithë njerëzit dhe gjindet, për ta mbledhur apo për ta bërë një Kur'an të tillë, nuk do të mund që ta hartonin kurrë një libër të ngjashëm me ta. Madje edhe sikur ata të qohen dhe ta ndihmojnë njëri tjetrin. Do të thonë nuk munden që ata të bëjnë dot asgjë në Kur'an ashtu siç Allahu i lartësuar ka shpallur Kur'anin famëlar, sepse po të shohësh nga fillimi deri në fund, nuk do shosh asnjë kontradikt në ndërmjet, domethënë ajeteve kuranore. Edhe pse kanë kaluar mbi 1400 vite, atëherë Kurani përshtatet çdo kohë, çdo vend, çdo popull, çdo njerëz dhe çdo etapë apo çdo epokë që kalon, duke u shërbyer në dobi të njerëzve, që ajo është kushtetut e njerëzve, ka qenë kushtetut, është kushtetut dhe do të jetë kushtetut e njerëzve deri në fund, deri në kiamet. Dhe Allah i lartësuar nuk ka zbrit vetëm për ato që ka është e dobishme dhe e mirë për njerëzit. Që do me thonë në përmjet Kur'anit, ja jep hakun, ja jep ato që i takon çdo njërit i cili gjikohet me fjallën e Allahut të lartësuar. Dhe po të futim edhe të përmendim për Kur'anin, normalisht si që thamë, ajetet kuranore janë të shumta të cilët Allahu i lartësuar na tregon rreth Kur'anit. Thot me të vërtetë ne ta shpallëm ty librin si shpjegim për çdo çështje, si udhërrofies, si mëshirë dhe si lajm të mirë për muslimanët, thot Allahu në surën Nahl, ajeti 89. Që Allahu i lartësuar na trego qartë që Kur'ani famëlar është shpjegim për çdo lloj çështje. Ai rob
i cili e kërkon, një të drejtë të tij normalisht që do ta gjejë në Kur'an. Ai person i cili kërkon udhëzim, le të kthehet se do ta gjejë në Kur'an. Ai person i cili kërkon që të mëshirohet apo të mëshirojë të tjerët, le të kthehet dhe do ta shohë se do t'i gjejë citatet, ajetet kuranore të cilët flasin për mëshirën. Do gjejë ajetet kuranore të cilët flasin për lajmin, për lajmet që janë për besimtarët, por edhe për jo besimtarët. Sepse Allahu i lartësuar nëpërmjet Kur'anit famëlar na ka treguar të shkuarën, të cilën ne nuk do ta dinim kurrë, vetëm se këta kemi mësuar nëpërmjet Kur'anit famëlar të fjalës së Allahut të lartësuar. Dhe na ka treguar të tashmen, të cilën ne po e jetojmë, dhe gjithashtu na ka treguar edhe të ardhmen, na ka treguar për botën tjetër, për xhenetin, për xhenemin e kështu me radhë. Dhe gjithë kjo fal fjalës së Allahut të lartësuar, i cili është Kur'ani famëlar. Dhe Kur'ani në një hadith i cili është e silsilet sahiha, profeti alayhi salatu wasalam në përvjet e Buhurirës thot e Buhurira, ka thënë Muhammed alayhi salatu wasalam, fletushkat, dhe më thonë, dhe gjithë librat që promenën këtu thot kanë zbritur në Ramazan. Prandaj ka veçori, është i veçantë muaj Ramazanit me mëshirën e ti. Fletushkat e Ibrahimit thot kanë zbrit në natën e parë të Ramazanit, kurse Teurati ka zbritur në dhe më thonë në gjashdicin e Ramazanit, Ungjili ka zbritur në 13 të Ramazanit, Zeburi në ditën e 18, kurse Kurani famëlar thot është shpallur në ditën e 24 të Ramazanit. Dhe Abdullah ibn Abbas thot Kurani famëlar El Beitul Izza, që është qielli i dunjas, ka zbritur komplet siç është, dhe pastaj gjatë 23 viteve ka zbritur si mas nevojës tek Muhammed alayhi salatu wasalam në përmjet Gjibrilit Eminit sallallahu alaihi wasalam. Dhe inshallah mjaftohemi rreth vlerës së Kuranit me këta citate të cilat përmendëm. Po vëlla më. Allah ju shpërblyft. O gjendruar, një temë që duhet të trajtohet edhe është e domosdoshme nikosisht është pra vlera e leximit të Kuranit, pra rregullat e saj. Na tregoj inshallah diçka për vlerën e rregullave të leximit të Kuranit inshallah. Po, normalisht. Atëherë përderisa ne përmendëm që Kurani është fjala e Allahut, Kurani ka pozitë të lartë tek Allahu i lartësuar, që nëpërmjet tij Allahu i lartësuar udhëzon njerëzit, atëherë normalisht që ka rregulla dhe kushte të cilët ne duhet që ti zbatojmë. Disa nga rregullat që do të përmend rreth leximit të Kuranit. Fillimisht kur ti e merr Kur'anin dhe lexon, duhet që ti jesh i sinqert, të kesh ikhlas me Allahun e lartësuar, sepse leximi i Kur'anit është një prej ibadeteve të mëdha tek Allahu i lartësuar. Allahu i lartësuar thot lutje Allahun me adhurim të sinqert vetëm për ta, sura Ghafir. Lut Allahun që lutja jote të jetë vetëm për Allahun e lartësuar, do të thonë të jetë e sinqert për Allahun e lartësuar. Pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë, lexojeni Kur'anin dhe me këtë të keni sinim vetëm fitirën e Allahut të lartësuar. Para se të vijë koha kur do të vinë disa njerëz të cilët do ta lexojnë ata aq mirë siç është shigjeta e drejtë. Mirpo, me këtë kërkojnë shpërblimin e kësaj bote dhe jo të ahiretit. Subhanallah. Kjo është një fjalë madhështore e profetit alayhi salatu wasalam, i cili na shtyn që ne të kemi kujdes dhe sinimi jon të jetë vetëm për të fituar kënaqësinë e Allahut të lartësuar, që do të thot ne lexojmë vetëm për fituar mirësinë, për fituar shpërblimet të cilët na ka treguar profeti alayhi salatu wasalam. Dhe kjo hadith transmetohet tek Ebu Daud dhe Imam Ahmed. Pastaj pikë tjetër është që ti jesh me prezencë, domethënë me zemrën tënde, me qenjen tënde. Prezenca e zemrës duhet që të meditosh rreth argumenteve të cilët ti lexon në Kur'anin famëlar dhe ti jesh i përulur në ato çka e lexon. Dhe ta çojsh domethënë ti mendja jote tek ajetet kuranore të cilët përmend, duke imagjinuar, domethënë duke pohu gjana të cilët Allahu i lartësuar ka përmenur në Kur'an. Qofshin çdo lloj ajeti të cilët ti e lexon. Domethënë ti tetojsh me ato çka ti lexon. Pikë tjetër është ti të jesh i pastër. Ti jesh i pastër. Dhe në këtë mënyrë nuk është mirë që personi që është gjunup të lexoj Kur'an, por se duhet të marr gusull, edhe sot për fatin e mirë njerëzit i kanë kushtet që ata të marrin gusull dhe të jenë të pastër, të marr gusull dhe
të jetë i pastër në me leximin e Kuranit. Dhe ta lexojë në vendet të cilët janë më të dashura tek Allahu i lartësuar. Për shembull, të lexosh në xhami, është një vepër shumë e mirë dhe është më lehtë për lexuesin që ai, domethënë, ta ketë më të lehtë leximin dhe të largohet nga citet që mund t'i bëj shejtani i mallkuar, apo me xhelisë të cilët janë të lejuara. Allahu i lartësuar përmend surën Ali Imran dhe ti lutet Allah për lartësuar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka. Me të vërtet, o Zot, mos lejo që zemrat tona të shmangen, ba'da idh hadaytana, pasi na ke udhëzuar në rrugën e drejtë, dhe jetë na mëshirë prej teje, vërtet që ti je dhurues i madh i mëshirës. Do të thonë, i lutemi Allahut të lartësuar që ti jemi të sinqertë dhe përfitojmë nga leximi i Kuranit. Do më thonë, leximi i Kuranit pastaj s'duhet bëhet në vende të cilët nuk janë të papastra. Për shembull, si që normalisht do thosë dikush, po çka po thu? Po mund të ketë nga ata njerëz të cilët ndoshta e përmendin Allahun edhe kur janë në banjo apo në vende të cilët nuk lejohet, kur është duke kryer nevojën e kështu me radhë. Nuk lejohet që ai ta ketë Kuranin në xhep, në mushaf, por duhet ta lënë përpara sa i të futet në baj, edhe nuk i lejohet që të lexojë apo të përmend Allahun e lartësuar në baj. Pastaj pikë tjetër, që është rregull i Kuranit dhe është lehtë për personin nëse i kryen këta, është edhe kërkimi i mbrojtjes kur lexon Kuran, kërkimi i mbrojtjes të Allahut lartësuar, domethënë nga shejtani. Duhet që ti kërkoj mbrojtje. Për këtë Allah i lartësuar na ka treguar dhe thotë: kur dëshiron të lexosh Kur'an, thot, kërkoj mbrojtjen e Allahut të lartësuar. Në surën Nahl ajeti 98. Dhe kjo mënyrë më të vërtet është domethënë prej formës dhe prej fillimit kur robi futet dhe lexon Kur'an. Ama në qofë se dhe gjatë lezibit Kur'anit ka citje nga shejtani, atëhera ai ndërhin dhe thot, e'udhu billahi minash shejtani rrajim. I kërkoj mbrojtje Allahut të lartësuar nga citjet e shejtanit. Sigurisht të Allahu që ne kemi zbrit Kur'anin dhe sigurisht që ne do ta ruajmë, sepse Allahu i lartësuar në surën Hijr është betuar që do ta Allahu ka zbrit dhe Allahu do ta ruaj. Ama ne duhet që të kërkojmë mbrojtje Allahut që të depërtojë ajo çka lexojmë në zemrat dhe mendjet tona. Pastaj pikë tjetër është që robi i cili lexon Kur'an sa të ketë mundësi le ta zbukuroj Kur'anin gjatë leximit duke domethënë net brenda kornizës së tij, duke mos e tepruar as sa të ndryshoj kuptimi i fjalës, por se brenda rregullit të tejvidit dhe ta lexojmë me zonë melodik. Dhe kjo është prej sinetit profetit alayhis salam dhe prej këshillës së tij Muhammed alayhis salam në hadithin e Imam Buhariut dhe Muslimit, thotë: Allahu nuk ka dëgjuar diçka më të bukur se sa që e ka dëgjuar të dërguarin i cili me zonë të bukur dhe të lartë e ka recituar Kur'anin. Domethënë ky ka qenë Muhammedi alayhis salam i cili e ka lexuar Kur'anin me melodi me dhe zë të bukur. Xhuberi thotë: e kam dëgjuar pejgamberin alayhis salatu wassalam duke lexuar surën Tur në namazin e akshamit dhe nuk kam dëgjuar askënd ta këtë zërin më të bukur se sa ai. Dhe kjo hadith është i Imam Buhariut dhe Muslimit. Që do të thotë zbukurimi i zërit gjatë leximit të Kur'anit është prej sunetit profetit alayhis salatu wassalam. Gjithmonë flas brenda normave, pa e tepruar apo pa mangësuar nga ajo çka vjen tek rregullat e Kuranit. Leximi me tertil. Pastaj është edhe leximi me tertil që do thotë lexohet që të kuptohet qartë. Dhe jo vetëm ta kalosh, domethënë Kuranin dhe mos ta ngjësh e mos ta shijosh, mos ta ndijesh në zemrën dhe në veshët e tu. Duhet që të lexohet Kurani me tertil. Allahu i lartësuar në surën Muzammil thotë: lexoje Kuranin ngadalë dhe qartë. Në surën Zemil lexoje Kuranin ngadalë dhe lexoje qartë. Dhe kanë ardhë hadithe të shumta të cilët profeti alayhis salatu wassalam na ka treguar dhe thot që Kurani duhet lexohet në mënyrë që të kuptohet, që të çatçohet dhe mos ta teproj, domethënë me shpejtësi, domethënë ta lexoj Kurani shpejt. Sa Abdullah ibn Mesud thot: mursu ngutni në leximin e Kuranit në mënyrë të shkapërderdhur ashtu siç domethënë shpërndahet arara dhe mos e lexoni shpejt ashtu siç i lexon poezi, dhe më thonë ndryshme, por se ndaluni rreth mrekullive të Kur'anit. Për mes ti, duhet dhënë, dhe më thonë, zemra dhe mendja në lëvizje. Për mes kujt, për mes leximit të cilit ti
bën në fjallën e Allahut të lartësuar. Pastaj prej këshillës profetit alayhi salatu wasalam është që gjatë lezimit të Kuranit, kur të arrish të ajetet e sejdës, të bësh edhe sejdë. Sa Abdullah ibn Mesud thot, e kam parë pejgamberin alayhi salatu wasalam, duke thonë Allahu Akbar sa herë që është ulur apo ngritur gjatë namazit, kurse dhe më thonë dhe, kur ka qenë ajeti, kur i ka dalë ajeti i sejdës, dhe më thonë ashtu ullur, thonë djetartë kjo përfshin edhe ajetin e sejdës, ashtu ullë dhe ka bo sejdë edhe në namaz, edhe kur ka qenë duke lezuar në namaz dhe ka ardhë ajeti sejdës, ka thonë Allahu Akbar, ashtu ullur dhe ka bo sejdën. Këta ishin paka shumë disa regula që njëri ju duhet ndjek gjatë lezimit të Kur'anit, dhe Allah i lartësuar e din më mirë, po dha mërgimi. Allah ju shpërblift o gjindërëm, Allah ju ruajt për këto këshilla që pëshojnë zemrën e besimtarit, por pasi që jemi në muajnë e bekuar të Ramazanit o gjindëruar, ka deshtë Allah subhanu ta'ala dhe po e përjetojmë. Në tregojnë që Allah diçka për vlerën e lezimit të Kur'anit në këtë muajt e bekuar të Ramazanit. Bismillah. Po, një nër mrekullit, apo mëgjizit që është dhënë profetit a lejtë sëllatu sëllam, është Kur'ani familartë, fjala e Allah të lartësuar, e cila i përshtatë të gjdolloj kohë, gjdolloj vendi. Ama veçanërisht, është vequar lezimi Kur'anit në Ramazan. Dhe këta e shohim në përmjet argumenteve, në përmjet haditheve të cilët kanë ardhur, në përmjet kuptimit të selefu sali të parve tanë të mirë. Sepse muaj Ramazanit është quajtur muaj i agjërimit dhe i leximit të Kuranit. Kjo është një nga veçoritë që ka Kurani familjar. Prandaj, njeriu duhet që të shtojë sa më shumë dhe të japë sa më shumë rëndësi leximit të Kuranit në Ramazan. Duhet që të balancojnë mes agjërimit të tij dhe Kuranit, sepse selefët janë përkushtuar shumë Kuranit. Dhe këta e kanë punuar domethënë duke nxitur, na vijnë argumente që kanë nxitur familjet, fëmijët e tyre, gratë e tyre, që ata të lexojnë sa më shumë Kur'an, sepse më vërtet nëpërmjet Kur'anit ndërtohet lumturia, nëpërmjet Kur'anit themelohet apo ngrihet shteti Islam, nëpërmjet Kur'anit familjar normalisht që ruhet drejtësia, nëpërmjet Kur'anit familjar atëherë luhen, dhe më thonë, regula dhjepet haku gjdo njonit. Pranaj, Kurani duhet që të lexohet, sidomos në muajnë e Ramazanit, është muaj i veçan dhe duhet që të shfrytëzohet. Allah i lartësuar thot, o idha kuri el Kurani, fëstainu lehu, e nësitu l'alle kun të urhenun, dhe më thonë, kur lexohet Kurani, thot Allah, kur ta dëgjoni Kurani, atëherë dëgjoni dhe heshni me vëmendje, në mënyrë që ju të mëshirohi. Gjibrili alayhi salatu selam thot Muhammed alayhi salatu selam do të thonë ka ardhur çdo vit dhe ka lexuar në Ramazan. Ka ardhur në Ramazan dhe e ka lexuar Kur'anin me ta. Ama vitin e fundit ka lexuar di herë me profetin Muhammed alayhi salatu selam. Sepse Kur'ani normalisht është fjala e Allahut lartësuar të cilën i ka shtangur poetët asaj kohe. Edhe pse poezia ishte në lartësinë e duhur, por se Kurani ka shtangur. Kush kuptimi i asaj që ka gjendet në Kuran. Dhe pikërisht për këta, muaj i Ramazanit është quajtur muaj i Kuranit, sepse ka zbritur Kurani në këtë muaj. Muaj i Ramazanit është ai në të cilin ka zbritur Kurani. Dhe, po, në këtë muaj, Allah i lartësuar në sill të sure Kadr, ne e kemi zbritur në natën e kadrit. Inna nahnu nazzalna, do të thonë me të vërtetë ne kemi zbrit Kur'anin në natën e kadrit. Abdullah ibn Abbas siç përmenda pak më parë, ka thonë Kur'ani ka zbritur komplet siç është, domethënë tek Beitul Izza. Pastaj gjatë 23 viteve ka zbritur në tek profeti alayhi salatu wasalam. Dhe i dërguari Allahut thot, kush e lexon një shkronjë nga libri i Allahut, i mjafton domethënë si sevap 10 fishi për çdo shkronjë që ai merr. Për çdo shkronjë të cilët ai lexon, ka shpërblim 10 fishin. Dhe ka thënë i dërguari Allahut, nuk them elif lam mim shkronjë, por se i ka veçuar. Elifi veç, lami dhe mimi. Kështu që robi i cili lexon një shkronjë nga Kurani ka 30 sevape.
dhe kita hadith e transmeton Imam Tirmidhiu. Thot Muhamedi alayhi salatu wasalam në hadithin e Imam Muslimit: lexojeni Kur'anin sepse në ditën e gjykimit ai do të vijë si ndërmjetësues për ata që kanë lexuar ata. Dhe kështu që robi është më afër Allahut, është më i qetë, është më i rritur nga shejtani dhe nga citet e tij në muajin Ramazanit. Kështu që ai duhet që ta shfrytëzoj këtë muaj me leximin e Kur'anit. Profeti alayhi salatu wasalam në hadithin e Imam Ahmedit, i cili na saksuar nga Sheh Albani, thotë: agjerimi dhe Kurani do të ndërmjetësojnë për njeriu në ditën e gjykimit. Agjerimi do të thotë: o Zot, e kam privuar këtë njeri nga ushqimi dhe pija, andaj më lejo që të ndërmjetësoj për këta. Ndërsa Kurani do të thotë: o Zot, e kam privuar nga gjumi i natës, prandaj më lejo që të ndërmjetësoj për ta. Kështu që ata të ditë do ndërmjetësojnë për robin i cili e ka vepruar, ai që ka agjëruar dhe ai që ka lexuar Kur'anin. Subhanallah. A ka mirësi më të madhe që Kurani të vinë në formën më bukur dhe të kërkojnë nga Allahu i lartësuar që ndërmjetësoj për atë i cili e ka lexuar? Prandaj edhe selefët i kanë dhënë shumë rëndësi leximit të Kur'anit gjatë muajit të Ramazanit. I kanë dhënë shumë rëndësi gjatë muajit të Ramazanit. Sepse me të vërtet ne e shpallëm këtë në natën e Kadrit, po nga e titi se çka është nata e Kadrit, domethënë nata e Kadrit, thot Allah e lartësuar, nga e titi se çka është nata e Kadrit është më e mirë se një muaj. Pse? Dolim domethënë tek ajo çka përmendëm pak më parë. Nata e Kadrit ka vlerën e më shumë se një muajve. Për shkak dhe për arsye se po atë natë ka zbritur Kurani familjar, fjala e Allahut të lartësuar. Kështu që vlera e leximit të tij është mjaft e madhe. Vlera e leximit të Kuranit është mjaft e madhe, sepse Kurani është liçinor, është mëshirë, udhëzues për njerëzit, është lajmëtar. Allahu i lartësuar na ka treguar gjëra të cilët ne nuk i dinim. Allahu i lartësuar na udhëzon domethënë në rrugën e tij të drejtë. Allahu i lartësuar nëpërmjet Kuranit na ka treguar për gjëra që kanë kaluar për popujt të cilët janë dënuar. Na ka treguar për melekët, për gjindët, për njerëzit, sepse po të shohësh sot sa ligje vendosen nga njerëzit dhe ndërrohen kohë pas kohë, kurse fjala e Allahut të lartësuar nuk ndryshon, sepse ai është i gjithditur se për çka ne kemi nevojë. Ai e din se çka ne kemi nevojë, sepse ligjet e Allahut janë të pa ndryshueshme dhe të pasunueshme dhe janë në dobi të njerëzve. Prandaj dhe përmendëm se Kurani ka filluar shpallja e tij me Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Atëherë nuk mund që dikush të zbatoj, tjetoj, të flas për Islamin apo thirr në Islam, vetëm se duke edukuar veten e tij, duke lexuar Kur'an. Kështu që Kurani është një mrekulli, që ka ardhur për këtë umet, andaj ne duhet që ta shfrytëzojmë shumë. Sepse po shohim nga dietarët, janë shumë dietarët, përgjithsisht sahabë, tabi tabin, dhe dietarët me radhë, e kanë vequar muajin e Ramazanit me lexim Kur'ani. Imam Ahmed aq shumë domethënë majtë mësime, ama kur ka ardhur muaji Ramazanit, i ka ndërprerë të gjitha mësimet në Medinë dhe është marrë vetëm me leximin e Kur'anit. Shkojmë te dietarët e tjerë të cilët na vijnë transmetime, për shembull tek Imam Shafiu, i cili ka lexuar 2 herë në ditë. Në qovë se dikush i thot, po Muhamedi a.s. se ka pëlqit që të lezot më pak se 3 dit, atëherë themi atë që ka kanë thonë djetarët. Kjo është përgjithsisht. Duhet që ta lezosh 3 dit e lartë, për arsye se nuk e kupton që ka thu, por se kjo veqohet në disa rastet të caktuara, si që është për shembull Ramazani. Lejo që të lezot edhe më shumë, dhe më thonë, edhe më shumë, dhe më thonë, se sa 3 dit, dhe më thonë, edhe mrena një dite, mund të lezosh Kur'anin, për arsye se janë koha të veçantë të cilit duhet shfrytëzohen. Kjo është ajo që kanë thonë dietarët. Dhe po të shohësh në Kur'an, sa ma shumë të lezosh, aq ma shumë dëshiron që të lezosh. Kurse, po të shohësh, lezosh i libër tjetër, atëherë do, po të lezosh i libër tjetër apo diçka, atëherë ti do bezdisesh, dhe më thonë. Po të lezosh një histori dikujt, atëherë ti do thush hajtë se e kum lezu në hera, po e kum dëgjuar edhe herë të tjera. Kur lezo Kur'an, atëherë ti kërkon të lezosh sa më shumë. Ashtë si puna asaj hurmës, e cila sa më shumë e shtrit, sa më shumë e shtip, a e nxjerr langun e ti. Andaj, duhet që ne të mundohemi dhe të shfrytëzojmë këtë kohë, që është koha e Ramazanit, është muaj mëshirës, muaj faljes, muaj i cili, do më thonë, mbyllën dyrët e gjehnemit dhe hapën dyrët e gjenetit, dhe Allahu i lartësuar fal, mëshiron,
njerëz në këtë muaj që ne ta shfrytëzojmë duke lexuar, duke e shfrytëzuar me leximin e Kur'anit, duke e shfrytëzuar me leximin e Kur'anit. Sepse nëse robi e arrin këtë muaj dhe nuk kryen asgjë nga ajo që është obliguar, rrezikon që të futet tek hadithi që profeti alayhi salatu selam bani 3 herë amin kur u ngjit në minber. Bani 3 herë amin kur u ngjit në minber. Unë gjithë të shkallë dhe pëthusht amin, sahabët e pjetën, oj, dërguar e Allahut, pse thë amin? Tha Muhamedi a.s. me erdi Gjibrili dhe me tha, kur ti dëgjosh këto tre thonje, ti ke për thonë amin. Dhe qka tha? Kush i ka prindri gjallë dhe nuk i respekton, dhe nuk bën shkak atë dy që kitë futet në gjenet, atëhere u tërhesht zvarë në zjarën e gjenemit. Dhe, ai personi cili e dëgjon emrin tim Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe nuk shon salavate për mua, u tërhesht edhe ai person zvarr në xhenem. Dhe kush arrin muajin e Ramazanit dhe nuk e agjiron ata dhe nuk bat shkak që ai të fitoj xhenetin, u tërhesht zvarr me fytyrë në zjarr të xhenemit. Kush ishte i treti? Robi i cili arrin Ramazanin, robi i cili arrin Ramazanin dhe nuk i falen në katët. Kjo do të thot, Allah i lartësuar në ka dhonë aq rrugë, aq alternativa, aq mundësi, që ne në falen neve, dhe më thonë të në falen në katët në këtë muaj. Por se, problemi është tek ne. Ne duhet që ti ndjekim të rrugë dhe duhet që ti shfrytëzojmë. Si që po përmenim tani, agjërimi Ramazanit, pastaj vjen edhe shoqërimi me leximin e Kur'anit. Allah i lartësuar në surën Ali Imran thotë, لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلون عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين سبحان الله أشت آيات ما دشتور تسيل الله إلى رسوار نثوت الله كذان بسنتار وذورات ميرسي تمادة كور يسيل ني تدرغوار نميسي نتيرة إتيلي والدزون شباليت أتي I pastron nga gjinat dhe o amëson librin e urtësin. Edhe pse me përpara, me të vërtet, ata ishin në rrug të humbur. Ata ishin të humbur. Por se u dhëzuan pasi e shpalla hynore që është Kurani familart. Dhe mërgimi besoj se mjaftohemi me kaq në këtë ligjerat, duke lanë radhën ligjeratave të tjera, inshallah, javën tjetër. Allah ju shpërbleftin drëm. Faleminderit shumë që na qetësova zemrat me këto këshilla madhështore. Allahu na lidh zemrat tona me Kur'anin, ja Rabbi. Me të vërtetë të dashur miq, ligjëratë të hoxhës Ylbërkotari Abdul Bari janë gjithmonë që pushojnë në zemrat e besimtarve. Hoxh, unë këtu nga qyteti i bukur i prezantoj për të përshëndesur, selamun alejkum, duke të uruar një agjërim të lehtë e të pranuar, dhe lutem Allahun subhanuhu teala të bashkohemi kështu që të arrim projektet e hajrit. E një javën e arshme takohemi, inshallah, sërish. Allahumma amin. Edhe unë qithashtu i lutëm Allahut të lartësuar që të ne i falë me katet tona, të ne letësoj, dhe më thonë, agjërimin Ramazanit, të ne letësoj lezimin e Kur'anit familart, dhe tjene prej atinët të cilët ditën e gjikimit dhe tjemi në hinë e arshit të Allahut, dhe prej atinët të cilët dëfutemi në gjenet me shpejtësin e dritës, dhe ku? Prej atinët të cilit do t'jemi në mesin e gjeneteve që është gjeneti Firdaus. Allahume amin. I lutëm Allah të lartësuar që t'na falë, t'na uzinat të shështëhaj dhe t'na bëni prej njerëzve të cilit i kemi risk dhe e arrim më të vërtet gjenetin Firdaus. Subhan ki Allahume u bihim dihik e shhedu en la ila ilente estak frukho o të ubulek. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Dashur miq, pra trajtuam së bashku temën Kurani dhe Ramazani. Këshilla të bukura dhe të dobishme nga hoqë Ylbërkotari Abdul Bari. Ndërkohë, unë miq të dashur, me kaq po i përshëndes për sot. Allah i shpërbleft. Mos harroni nga ora 18 me emisionin në prag të iftarit me vëllain ton Hevzi Hasanin, inshallah. Dhe nga ora 00 do jemi me emisionin e natës sërish deri në orën 1 pas mesnatë do jemi së bashku. Allah i ruajt, shpresoj që të keni marrë nga dobit e fjalëve të cilat pra ligjëroj hoxha Ylbërkotari Abdul Bari për ne. Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Një agjërim të lehtë të pranuar të dashur miq.